Çmendet moti breshri shkakton dëme të shumta në vend. Rreshje të dendura breshri janë regjistruar këtë të shtunë në fushën e Maliqit. Nga pamjet e siguruara në fshatin Mreshtas të kësaj bashkie, rreshjet e breshrit bie në formë shumë intensive. Situata pritet të sjellë dëme të konsiderueshme në bujqësi, kryesisht në kulturën e grurit. Një stuhi breshri përfshiu pasdite në djeshme dhe teritorin e bashkis Fusharës. Si pas njoftimit të vetë bashkis, shkaktoj dëme të mëdha në kulturat bujqësore, por shkaktoj edhe dëmtime të qative dhe makinave të zonës.